diu të shkojnë në burg. Nuk merren me pyetje? Thot me diu akuzohen për të njëjtat. Parimisht, parimisht, mendimet e njerëzve në çështje penale duhet të jenë, po themi, dashamirëse me njeriu që akuzohet. Por natyrën e empatisë njerëzore në raste të tilla. Por në Shqipëri, në një vend që ka korrupsion në shkallë afrikane, ne kemi korrupsion në shkallë afrikane. Sigurisht që nëse nuk është pizzoti me dy, kjo është problem shumë serioz. Edhe vazhdon sëmundja e vjetër e prokurive tona, është ajo që thash pak më parë. Hetimi që u bë për Gërdesin në vitin 2009, u bë prap në ky lloj hetimi. Në segmentin e madh që duhet hetu, të hetohet një mini segment i vogël brenda dhe kapen 2-3 vjeta. Pinari, Dile Jorgji dhe futën në burg. Edhe ata dalin pastaj. Pra, asnjëherë s'u mor vesh, edhe populli nuk e kuptoi dot, publiku s'u kuptoi dot, media s'u kuptoi dot, që por çfarë ndodhi me të vërtetë? Sepse e tha pak mentori, ajo është një ngjarje të mërësisht e rëndë. Janë mbledhur të vdekurit në përhara. Janë vrarë njerë fmi i vogël duke lutë në bërë në shpiz vetë. Pra, është një gjarje... Kështë atëmë, pak të asëmë. Zakonisht e rëndë, nuk është një gjarje... Pra, si më thëmë, edhe... Nuk, pra, do duhe një jetimi plotë. Të jetoshin njerëzit poshtë Zotit Pinari, njerëzit si për Zotit Pinari, njerëzit për Zotit Dile Jorgji, njerëzit si pra nga kryeministri, presidenti, generali, deri te kapteni më i fundit. Teknika, nuk do të bëj teori drejtë penale tani, është kjo, që ata më të doptit merren dhe bëhen të penduar edhe rrëfejnë. Ta zemë shumë rasti i hetimit që u bë para dy vitesh për çështjen e dyshimeve se presidenti Donald Trump ka bashkëpunuar me Rusinë. Prokurori Bob Mueller, që u emëruar nga Departamenti i Drejtësisë, mori njerëz rreth të poshtëm fare, Papadopoulosin, Mike Flynn me radh, i bëri të penduar. Dhe ata rrëfenin të gjithë ngjarjet deri ashtu kundër presidentit Trump, që u treguaj se kishte gjë. Por ama kështu ndodh. Edhe këto do duhet hetuaj nga më i dopti për të mbërritur drejt të kryeministrit, drejt të ministrit, të generalit. A ka gjë as ka gjë? S'u kuptu gjë se nuk u bë kështu. Por është normale se vetë thotë nuk merrem në pyetje. Tani kjo është problem vetë, po un po them pra që nëse është kështu që zoti me diu, person që akuzohet, duke shpëtuar asnjëherë, çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, ku jeti, ku ishin gjërat, kjo është problem për mua serioz. Megjithatë, nuk e di çfarë teknike ka përdorur prokuroria. Është shumë vështirë të kuptojmë ne dimë të gjë. Këtë e dimë sigurisht ne. Që deri më tani prokuroria në Shqipëri ka qenë një dështim total dhe një zgjatim i verbër dhe shëmtuar i pushtetit politik shqiptar në 32 vite. Se ç'do të bëjmë pas nuk e di. Shpresoj të mos vijë kështu.